Instituti Statistikave ka miratuar sot në Komisionin e Ekonomisë me një vit vones, kalendarin 5-vjeçar të punës, i cili ka ndeshur në kundërshtimin e opozitës. Deputetja e PS-s Mimi Kodheli tha se është paradoks të miratohet një proces pune i cili tashmë ka ndodhur. Shikoj këtë në shumicën e rasteve të pamundur, për aq kohë sa duke filluar edhe dua t'i mshoj kësaj gjëje, ju vini mbas një viti për të miratuar një strategji, kur ndërkohë duhet kishit ardhur një vit përpara për ta merituar fjalën strategji. Përndryshe, strategjia nuk ka sens. Program, ai që është, programi ka brenda strategjinë. Pra çfarë do të bësh ti nesër në mënyrë që bazuar në ato që juve na vini përpara, të mund të merren politikat drejta. Sot kemi arritur në një sistem të plotë statistikor me tregues në të gjitha fushat sipas standardeve që aplikohen në Bashkimin Evropian dhe vendet e tjera, tregues të cilët i shërbejnë jo vetëm analizimit të gjendjes në të cilën kalon vendi për momentin, por veçanërisht për të bërë parashikime dhe për t'i paraprirë strategjive. Gjatë rishqyrtimit të ligjit për statistikat kombëtare, opozita propozoi që varësia institucionale e instat të jetë nga parlamenti dhe jo direkt nga kryeministri. Propozojmë të ndryshojë si më kosh, drejtori përgjithshëm emërohet dhe shkarkohet nga kuvendi me propozim këshillit statistikave. A i keni marë parasysh të gjitha komentet që Komisioni Europian dhe Eurostati ju ka kaluar me varësin ose pavarësin institucionale, për hitës e vërtetës, parimisht kam goxha problem që institutit juaj varet nga kryeministri. Gjithë rekomandimet që janë pasqyruar të kjuve, janë bërë në përputhje me ligjin si që kërkon Eurostat e parambe, ato regullime që duheshin parashikuar. Për punën e varësisë, unë do të sqaroj edhe një herë. Varësia që ka instati nga kryeministri është vetëm varësia për buxhetin dhe për strukturën, nuk ka varësi për indikatorët që ai nxjerr. Me ligjin e ri, drejtuesi i instatit emërohet nga Këshilli i Statistikave, ndërkohë që për herë të parë do të ketë dhe një mandat, që sipas projekt draftit, parashikohet të jetë 5-vjeçar me dy herë të drejtë zgjedhjeje. Komisioni i Ekonomisë lanë në mes diskutimet për projekt ligjin për shkak të shembjes së një pjese të tavanit. Mira, kalon mirë, kur të duhet mirë.